Mi falenderit. Faleminderit zoti Kraja për parashtrimin tuaj. Ka pyetje nga antarët e këshillit? Ose nga pala interesuar nga avokatët? Ka pyetje? Faleminderit, nderuar. Të nderuar zotin prokuror, në kërkesën tuaj vërejmë që i atriboni personit të ndërtim, zotit Sali Berisha, faktin që ka ndikuar apo ka vendosur lidhje me ndryshimin e destinacionit nga klub sportiv në sipërfaqe banimi. Ku e mbështesni këtë pretendim tuajin, pasi nga fashikulli ne na rezulton ndryshe? Pra edhe njerë, pretendoni në kërkesë që ndryshimi destinacionit nga objekt sportiv në shesh banimi është një veprim i kryer nga personin në netim, e zoti Sali Berisha, si pjesë element, thoni ju, i veprës penale të korupcionit, si që edhe referuar. Faleminderit. Po, zoti Kraja. Po, pati. Ndërruar zonja kryetare, pyetja s'ka lidhje me objektin që po diskutohet tu. Kjo është një debat që ne mund ta bëjmë para gjykatës kompetente. Ne kemi sjellë një kërkesë krejt tjetër, kështu që nuk kam përgjigje për këtë.